Shërbimi Zjarrfikës kërkon investim kryesisht në forcë njerëzore me punonjës të kualifikuar. Duke ndjekur këtë parim, kreu i bashkisë Tiranës Erion Veliaj dhe ministri i Brendshëm Sandër Lleshaj ishin të pranishëm në mjediset e shërbimit Zjarrfikës në 21 dhjetori për të parë kushtet që ofron sot ky shërbim dhe trajnimin e vazhdueshëm të punonjësve. Ne duhet shfrytëzojmë ditët kur nuk kemi tragjedi dhe kur nuk kemi raste dramatike për të investuar. Nëse larg qoftë ato ditë do të na vinë edhe ne të gjendemi më të përgatitur. Ndaj dhe jam sot shumë I lumtur jo vetëm për vizitën, por edhe për faktin që kemi implementuar strategjinë, fillimisht duke rritur rrogat, pastaj duke rritur personelin dhe stafin. Pra ne nuk mund të strapacojmë të njëjtët njerëz me tre turne rresht edhe me ndrime ditore. Risia që kemi sjellën në Tiranë ka të bëjë me shërbimin e zjarrfikës vullnetar, është një ligj që ju e keni sponsorizuar dhe shtyr përpara dhe jemi të parët bashki që e kemi, le të themi, shfrytzuar këtë mundësi ligjore. Fokusi ynë do të jetë pikërisht tek individi, të rekrutojmë njerëz të duhur, t'i trajnojmë ata, t'i trajtojmë ata siç duhet dhe t'i promovojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Ne do ta duhet të vazhdojmë me konsekuencë strategjinë e ngritjes së një shërbimi të mirëfillt zjarrfikës në Shqipëri. Tiranën do ta përdorim si model për ta replikuar pastaj në gjithë vendin. Me fillimin e sezonit të ri arsimor, shërbime zjarrfikse të Tiranës do të rinisin trajnimet në çerdhe, kopshte dhe shkolla. Me fillimin e shkollës ne do të rifillojmë trajnimet në kopshte, në shkolla dhe në çerdhe. Ne nuk duam që njerëzit të diplomohen si zjarrfikës, por duhet të kenë njohuri të bazë edhe kulturën bazë të mos pasurit panik, të respektuarit të rregullit të dikujt që është autorizuar për të drejtuar evakuimin ose për të bërë thirrjen për evakuimin. Kryebashkiaku Veliaj u bëri thirrje qytetarëve që të kenë më shumë kujdes gjatë periudhës së verës, kur temperaturat janë të larta për të shmangur problematikat me zjarret. Hapi I radhës për këtë shërbim është krijimi I një njësie elit në shërbimin zjarrfikës, me aftësi dhe përgatitjet si forca renea në polici.